and you got it. $5 back. One day shop, Tenderu Ara Media. You fall in the row in purpose modern to one cat conference for media. The per rapportim, the informim correct, chicken a bear jat ksai kohe, tangas, chicken a permanagimin, a pandemis, and tum via. Jemi sot kërë të përkuar dhe mendi disa qeshtje me interes për publikun, që lidhe me menagjimin e situatës në shëndetësi dhe në veçanti në rritin e fuqis tonë të reagimit ndaj COVID-19. Ditëve të kaluara kemi pasur disa raste të vdekjeve në klinikën infektive për të cilat janë ngritur dyshime të ndryshme. Qytetarët e Republikës së Kosovës, pretendojnë të vërtetën se çfarë ka ndodhur me të afërmit e tyre në qendrën klinike universitare të Kosovës. Pandemia nuk duhet na humb njerëzoren dhe për të përgjegjësive profesionale kemi obligim moral të dimë në detaje se çfarë ndodh në institucionet tona shëndetësore. Motrat e mjekët, të cilët këto ditë kanë treguar për kushtim maksimal dhe përgjegjësi të lartë në kryerjen e detyrës dhe me të drejtë bartin epitetin e heronëve që kanë barën kryesore për të përballur me pandeminë, nuk mund t'ja humbim kontributin për një ditë. Ne vlerësojmë sakrificën e pashoq, pavarësisht në qëtë investime në një sistem shëndetësor. Kemi obligim të ndërtojmë një sistem shëndetësor në shërbim të gjithë qytetarëve, ku llogaridhënia nuk është vetëm një akt moral që përfundon në një kërkim falje. Të ideu vendim për të përshëndetur dhe duhet të përcillet me veprime konkrete dhe për të shpjeguar situatën e të krijuar. Ne do të jemi transparent dhe do të kërkojmë transparencë të plotë në mënyrë që të mos krijohen paqartësi të shëndetësore tonë. Se cili dhe të pojnë përgjithsi që i takojnë dhe në ditet në vazhdim dhe veprime të tjera konkrete. Si Ministre i Shëndetësisë, brenda kompetencave që me takojnë, kam kërkuar raport nga të gjitha hallkat e mekanizmit përgjegjës për rastin që ka ndodhur në klinikën infektive dhe po ashtu me organet e drejtësisë jemi në koordinim të plotë me to. Asnjëherë nuk duhet të ngutim me deklarime politike për këtë situatë, pasi askujt nuk i bëjnë favorët situatet e tilla, kështu që duhet të jemi të matur me qëndrime dhe drejtësia të lejohet ta bëjë punën e saj. Shtimi kapacitetit në shëndetësi është prioritet për të përballur me pandeminë. Do të mobilizojmë maksimalisht resurset ekzistuese, por edhe do të shtojmë ato varësisht nevojave të institucioneve shëndetësore. Tashmë kemi vendosur të angazhojmë mbi 200 profesionistë shëndetësor në të gjithë Kosovën për të përballur me këtë situatë. Në mesin e tyre ka mjek specialist, mjek të përgjithshëm, infermier, laborant, inspektor sanitar dhe staf mbështetës. Prioriteti ku mi dhenë profilev që lidhen me menagjimin e drejt për drejt të pandemis COVID-19. A data dhe të jenë në dispozicion të qytetarëve, jo vetëm në Prishtinë, por edhe në qendrat e tjera varësisht prej kërkesa dhe specifika që i kanë institucionet shëndetësore. Të ndëruar media të dashur qytetarë. Përveç kësaj, do të zgjidhim një herë për gjithmonë problemin e specializante, të cilet me vitet e tëra nuk janë angazhuar në profesionin që janë përgatitur. Kam themeluar bordin e ri qendror për shkollim specialistik. Nuk mund t'i lëm mjekët, infermierët e profesionistët tonë shëndetësor të ikin nga Kosova vetëm se shteti i tyre nuk i trajton seriozisht kërkesat e tyre. Ne kemi obligim të bëjmë zgjidhje dhe unë e kam marrë përsi për këtë barë. Duke forcuar shëndetësinë, mbrojmë jetën e qytetarëve. Jo vetëm nga ky virus, por edhe nga smundjet tjera dhe plotësojmë kërkesat e qytetarëve për trajtim të barabartë. Prandaj, në frymën e angazhimeve tona të përbashkëta, të zbatojmë masat e ndërmarra nga qeveria e vendit dhe rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike. Të mbajmë distancën fizike, të bartim maska mbrojtëse dhe të mirëmbajmë higjienën individuale dhe kolektive. Për njëri tjetrin, për familjet tona, për fëmijët tanë,
për të gjithë neve bashkarisht. Ju falënderoj shumë. Ju lutem. Ju lutem mos i devijoni fjalimet dhe mos i devijoni ngjarjet. Ju kisha lut për korrektësi. Ne e përshëndesim vendimet të cilat e rritin llogaridhënien dhe japin përgjegjësi direkte për të menaxhuar me mirë situatën. Askush nuk do të jetë jashtë kësaj përgjegjësie, qoftë edhe bordi, edhe qoftë edhe menaxhmenti tjetër. Andaj kjo është e vërteta, se kush çka thot dhe si interpreton, unë edhe në fjalin time ju të regova që kam kërkuar dhe kam pranuar edhe raportet preliminare, por do të pranoj edhe raportet të detajzuara qoftë nga inspektorati i shëndetësisë, qoftë nga inspektorati farmaceutik dhe gjithë aktere tjerë, duke mos harruar bashkëpunimin të drejtë për drejtë edhe më organet të drejtësisë. Qytetarët e Republikës së Kosovës, jo, dhe të gjithë neve, por mbi të gjitha familjet, ata që kanë dyshime, duhet ta dinë të vërtetën. Unë nuk përzihem në punët e prokurisë, është punë e tyre, ajo që ka kërkoj është që edhe ata sa ma shpejt të dalin me raport konkret, ta informojnë ministrin, ta informojnë me menaxhmentin e shërbimit spitalor dhe të jemi të njoftuar me detale a ka ndë një element të veprës penale apo jo. Dhe më tani dhe kësa kanë kaluar disa ditë, ende nuk kemi marrë një rezultat tjetë? Jo, ende nuk kemi marrë dhe kërkoj që ta kemi sa ma shpejt. Faleminderit shumë, ju vetëm jeni edhe profesionist edhe si gazetar, po mbi të gjitha mendoj që duhet të shikoni edhe në aspektin profesional edhe ngjarjet edhe veprimin edhe aspektin kohor. Fillimi i pandemisë me gjendjen në të cilën gjendemi ne dhe gjithë globi dallon nga momenti i njoftimit me këtë pandemi, i hulumtimit të saj, i përkufizimit edhe shkencor edhe teknik edhe menaxherial dhe çfarë gjendemi tani. Andaj duhet ta bëni këtë dallim dhe mos bëni krahasime mes kohëve dhe as mes individëve, mas pak e unë jam interesum ose hiq interesum që të merrem me atë pjesë. Kjo është pjesë që edhe nuk dua ta përfshij edhe në planin ditor të punëve të mia. Menaxhimi i kësaj situate është në koordinim të plotë me të gjitha institucionet relevante në Republikën e Kosovës. Pa harru mundin sakrificën për kushtimin ditor të kryetarëve të komunave dhe të shtabeve emergjente ata të cilat i kemi. Me vendimin e ri të qeverisë kemi kërkuar reaktivizim të plotë nëse eventualisht ndonjë shtab ka kaluar në nivel tjetër të komunikimit. Të gjithë janë përgjigjur brenda ditës që shtabet ekzistojnë, janë duke shtuar kapacitetet që të përkrahin dhe të zbatojnë masat e reja që kanë nxjerrë Qeveria e Republikës së Kosovës, Ministria e Shëndetësisë dhe Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike. Sa i përket testimeve, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike po mundohet që t'i sqegoj, t'i menaxhoj kërkesat, por ne çka mund bëjmë dhe unë çka mund them, ne jemi në mbështetje të plotë, ditore, orë pasore, çfarë do forme që këta kanë nevojë. Pjesën profesionale,
edhe pjesën e menaxhimit brendshme, ju lutem kuptoni situatën ju edhe gjithë ata që kërkojnë, sepse nevoja për testime na ka nxjerrë edhe në një plan të ri të zgjerimit të kapaciteteve të testimit që ta menaxhojmë situatën deri në fund. Por arsyet për neglizhencë nuk ekzistojnë, arsyet janë shtimi i kapaciteteve. Sot atje vetëm i kemi deleguar 4 mikrobiolog të ri, 8 laborant janë në angazhim të sotëm, dhe kështu po mundohemi bashkarisht që në rritjen e kapaciteteve të arrisim edhe përgjithësi. Po. Ideja është që ata në gjendje të rënduar si shkojnë dhe shoqëruesit, po është edhe pyetja se është rrezikshme që të infektohet edhe më shumë personi shoqëruar, që ndronin në dhomë të vatrës së infeksionit. Po vuan ka një zgjedhje me infeksion. Si e komentojnë me vendim ku të jon ka të shoqëruar, sepse në fund të pandemisë ti të shoqëruar. A po të ka të gjatë të mëdha të shoqëruar, do të ka të gjatë si rënduar pasim që nuk kanë gati të mirë të mirë, si se gojë, si to E kemi diskutuar me drejtorinë e infektives, edhe ata kanë qenë të shqetësuar me përcjelljen e familjarëve që ekzistojnë tiën pranë të dashurve të tyre. Dhe po ashtu kemi kërkuar edhe nga policia e Kosovës që të jetë prezente në atë pjesë dhe spaku ta lehtësoj komunikimin edhe mundësinë e mosafrimit të njerëzve që mund të jenë potencialisht të dyshuar që bartin infeksionit. Ti mbrojnë të gjithë, ne edhe na duhet primar është ta mbrojmë njerëzit që punojnë në klinikën infektive. Unë rastet jo që tash besoj që sot e kam edhe një vizitë në klinikën infektive, do ta ngres këtë çështje nëse ka ndonjë rast të veçantë, do të shohim se po pa marr informacione të sakta me spekulime, nuk po e quajmë nga jo, po nuk mund jo absolutisht. Nuk mund të unë i kom pa. Arbresha, nuk po du me shëndru tash këtë debat interaktiv me ty, po ju e dini që në infektiv kam qenë prezent në dhoma dhe i kom po adhe për cilët edhe mënyrën e trajtimit edhe do t'i shohim në vazhdimësi. Të vizim, a ju ka dorë situatën nga kontroli, sepse kështu më herë kanë në vetëndosë që ka dorë situatën? Pak është në interesimin tonë se që ka thojnë të tjeret, ne marim informacionet sakta nga profesionistët shëndetësorë, nga menaxhmenti dhe i koordinojmë me Ministrin e Shëndetësisë dhe Ministrinë e Shëndetësisë. Kjo është ajo çka ne e bëjmë dhe praktikojmë nga mëngjesi deri në orët e vona të natës. Tjerët mund të bëjnë politik, mund të ngresin çështje politike, akuza politike është e drejtë e tyre, unë i vlerësoj edhe i kuptoj sepse jam ministër, jam person politik, por ajo çka kërkohet nga ne është që vetëm mos të devijojmë nga debati dhe mos luhet me ndjenjat e individëve qytetarëve se çdo kush mund të jetë prej infeksionit. Ju po e shihni që edhe deputet të Kuvendit të Republikës së Kosovës kanë rezultuar me infekcion COVID-19 dhe kjo nuk është që e prejashta në askant. Kështu që pandemia është luftë e të gjithëve dhe duhet jetë betejë të gjithëve, jo betejë selektive apo luftë selektive vetë ministrit të shëndetësisë edhe këtë në njerëzve dhe institucionit tonë. Vëzimaj është parajmisë të kjo të përgjithja të një prej dhekarës të kërgandje anti-COVID në kërgandje. Ministria e Shëndetësisë, unë mund t'ju konfirmoj që ne e kemi përkrahur, unë e kam nënshkruar draftin, sekretaria e ka dërguar, jemi në kërkesë dhe në analizë dhe të dy elementeve që duhet t'i fusim brenda këtij projekt ligji, nëse deputetet pajtohen, çështja e parë ka të bëjë me gjobat dhe ndëshkimet, dhe çështja e dytë është me raportin të cilin tash së fundi një grup ekspertës iniciuar nga klinika infektive dhe nga Komisioni Evropian që të kemi disa protokolle të reja klinike të cilat të ndihmojnë e procesin e shërimit dhe të luftimit të sëmurve nga COVID-19. Kjo është ajo që e përmenda, kjo është natë protokoll dhe me tonë që po kërkët. Po. Jo, lutem, ne kemi një bazë ligjore të cilën duhet ta respektojmë, edhe kapacitetet profesionale dhe shkencore që i ofron Republika e Kosovës. Ato çfarë unë i kom gjetë edhe mbi të cilat neve punojmë. Si ministri i drejtësisë unë kam krijuar një grup ekspertësh nga fushat që janë specifike, të cilat e kanë nxjerrë në raport dhe këtë raport tash do ta dorëzojmë qoftë në Kuvendin e Republikës së Kosovës përmes këtij projekt ligji,
apo si vendim I qeverisë për ta trajtuar dhe për ta pas pjesë të trajtimit edhe këtë barë që ju për përmendi edhe cili është tash vetëm është certifikuar nga Komisioni Evropian. Nëse na lejon fundi në Ramadanin për familjarët të cilët po qëndrojnë me personat e tregut me kodin brenda infektivës, I kemi parë edhe sot gjatë postu ne ishim të konferenca e pasri së I tiju, ata po mbajnë me vete vetëm një masë. Dhe shka ka të parë në gjirin e kemi që I reagojnë masë, një një gjithani brenda vaksina. Dhe sa e që sot në gjithë që ta kemi bashkës, pasaj të familjarët të tjetër, që shumë të kemi me të cilët kontaktuar dhe në rastet dhe të lejojnë që ata të qëndronin brend afer familjarëve të tyre, për të një marë qovë për ushqim apo në gjoja të tjera, që në asa mbojnë të dojnë të tjena? Po tash nuk e dija ka nevoj me përsërit të njëjtët, masat mbojnë se janë për të gjithë vlejnë njëjtë. Më dhe nëse ju e keni ndo një rast, ju lutem raportone edhe në inspektoratin e shëndetësis, edhe tek menaxhmenti infektives, edhe tek ministria shëndetësis. Nuk mundet as kusht të qëndroj as një institucion roje 24 orë që ne të përcjellim individ edhe njerëzit e papërgjegjshëm që nuk I respektojnë këto masa. Edhe ashtu do të shihemi shumë shpejt. Kur nëse sa pyetë 5 pyetje. Kam falë. Kërkoj falje që një pyetje që është edhe për interes për ministrin. Në momentin kur unë kam pranuar detyrën dhe jam njoftuar me trajtimin e rastet të cilat kanë pësuar me fatalitet dhe të cilat janë në evidencë të institutit kombëtar të shëndetësisë publike që kanë rezultuar me infeksionin COVID-19, jam interesuar në detale qoftë edhe për smundje të tjera. Dhe me përgjithësi plot kam kërkuar çdo detaj që të përfshihet si pjesë e raportit dhe kjo është duke u përdorur. Zyra jonë informimit, drejtori I departamentit të informimit, doktori nderuar I ka të gjitha detalet, të cilat tash janë të përfshija në bazë të protokollit, po ju kuptoni që është ligje për të mbrojtjen e të dhënave dhe cili nuk na lejon që ne të shpalosim. Po pothuajse çdo person I cili ka rezultuar me fatalitet ka pas smundje të rënda përcjellëse. Qoftë edhe ata që nuk kanë arritur të vinë në jetë në klinikën infektive, por kanë humbur jetën edhe rrugës, ndërsa në klinikën infektive kanë rezultuar të infektuar me COVID-19. Pjesa tjetër I takon autopsisë, ajo është pjesë e përgjegjësisë së institucionit të mjekësisë ligjore dhe ne prapë trajtohemi si pjesë profesionale edhe shumë të pavarur. Kjo është e vërteta. Jo sa do të përgjigj na vetëm unë, ne jemi do të jemi në lëndë infektiv me të njëjtit kolegë, kështu që kur në. Ja çan më shkrim, a bën? Po, po po kemë edhe kohë tjera, unë atë ti, bëni pyetjet ne I morëm me sfidë. A po të fitni vendim për hapjen e qendrave të reabilitimit, qendrave të mjekësisë fizikale, a mundi një nasëqaru rastin e qytetarit për të rikëllim bashi, për cilin mund ta që është reinfektu, ka që tje profesor Lugran ata që a I nuk është të Sa I përket emrimit të ushtruesit të detyrës, ne jemi në vlerësim të situatës të gjithë mbarshme, por një herët si ministri I drejtë I shëndetësisë mund të theksoj që jam në vlerësim edhe të punës së bordit deri në kohën e tanishme dhe shumë shpejt do të dal edhe me rekomandime edhe me propozime tjera çfarë janë sipas nevojës për të ecur përpara dhe për të fuqizuar kapacitetet e shërbimit spitalor anën banë Kosovës, jo vetëm këtu në Prishtinë. Ndërsa se kush se çka ka qenë, është e drejtë çdo njënit edhe të garoj, edhe të jetë zgjedhur, por të jetë vetëm zgjedhja e tij, më intereson që të jetë konform ligjit dhe mos ketë shkelje ligjore, mbi të gjitha të ketë etikë profesionale, edhe të jetë I përgatitur për me bart situatën e menaxhimit në qendrën klinike universitare të Kosovës. Kur ta lexoj arbresha dhe unë edhe ta di prej nga vjen asi analizojmë ekipa e gjithë. Po dërgoni pyetjen atëherë se tash na smundëm sa gazeta shkruajnë edhe sa
Pa faleminderit shumë, shihemi në në mazlit. Ne na shkëlqen. Po sonë sa e komponim tim tjetër i përgjigje profesionale. Po mos dhe pa kamerë. Kamera s'më vjen mund ta sjellë rrova në kamerë. Telefonet e tjera?